Kuptoj. Asimja, Haçkaj, nuk e di nëse na ndjekin dhe dua që t'i kem paralelisht gjithkohës në diskutim. Pse është Shqipëria këtu? Sipas jush, shkurt nëse do të keni mundësi ta përmblidhni. Përpara se të fillojmë ta analizojmë momentin ku jemi tani, të shohim pak pse kemi mbritur këtu, pse jemi këtu. Ermal, do të vazhdosh? Ermal. Doni. Vazhdosh, po. Ok, është thjesht mungesë e vullnetit politik, kryesisht e qeverisë, e cila ka pasur në dorë ta bëjë këtë dhe ka premtim që prej 2013-s, dhe vazhdon ta shtyjë, ta nëpërkëmbi, siç kanë qenë deklaratat e funda në komision, së fundmi në komisionin e posaçëm reformës zgjedhore, të cilat vendime gjykatës kushtetuese e marrin si diçka që sharake, kryesisht nga ana zoti gjykmuri. Thua vullneti i qeverisë apo i qeverive? Se nuk domethënë nuk kemi ardhur akoma tek momenti. Po tash kjo qeveri është mandatin e tretë. Në 2020 është futur në kod zgjedhor, në 2022 ka një vendim gjykatës kushtetuese, që unë ja lë fajin kur nëse flas për qeveri, sot ja i qeverie. Se çka ka ndodhur këto 34 vite, patjetër që çdo kush ka fajin e vet, po prej 2013-s ka pasur një premtim kryeministit që thotë o do ta bëjmë, o do ta bëjmë. S'ka mundësi tjetër dhe ja ku jemi sot ende nuk është bërë.